Po dëgjoni programin Disco Radio në valet e Radio Shkodrës. Do t'jemi në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me grupin nga Kosova Zani Band dhe më saktë me vokalistin dhe liderin e grupit Bashkim Kërçelin për ta njohur grupin diçka më shumë për dëgjuesit e Radio Shkodrës, por edhe për të folur rreth projektit të tyre më të ri, coverit të ëndër të këngëtarit legjendar në fakt Agron Berisha. Bashkim, përshëndetje, mirë se vjen në valet e Radio Shkodrës. Mirë se ju gjej, përshëndetje. Bashkim, në fakt duhet të të pyes se si ka lindur grupi Zani Band. Po, grupi ka fillu me mua dhe me Bekimin, Këpuskën, bateristin, edhe ishte ajtë dukon me një vend ku bëjsh anë muzik, edhe do të më ftoj edhe më tha që ka disa kang, disa projekte, disa të me thonë për ti realizu, edhe kështu që fillum bashkëpunimin. Kur ishte, edhe saktësisht ai momenti, cila datë? Po është 2019, do me thonë, në 2019. Është afërsisht në parë, është një vit afërsisht. Pra një vit ka patur deri më tani grupi Zani Band, me gjitha të kam përshtyrë ka qënë vit i vështirë. E fi, po, puna e kësaj pandemis. Pasikisht na, po, pandemis. Remake, under, e kem ba dikun pak para se fillon të kjo pandemia. Do me thonë e kem realizu, e kem bo gati studio, master create edhe tash. Po pse u përgjoll pikërisht kënga Under, në fakt nga legjendari Agron Berisha? Po tash se cilë të këngëtare e para nesh kaloni trashëgimi kështu, e kjo këngë është që kom bërë, do me thonë, mas shumë ti prej kangëve ti, edhe ka qenë kërkesa, do me thonë, se cili them ku kam bërë muzikë, hej, Bashkim bërë e andër t'i kure, më ndu më thërë, nga të qysh, e bojnë nga një verzion tonin, edhe kështu, do me thonë, u realizu, edhe kjo. Edhe në fakt, a kishte vështirësi për realizimin e coverit ëndër? Po të drejtën, unë jam i familiarizu me këtë kangë edhe Jo, përveç se kësaj që pritëm me muj të tërë për realizimin e klipit, se ne e për pritëm e përfundu kjo puna pandemis, po dikur e pamë që kjo dhej s'ka funda, ti që ishaj dhe përpojmë edhe kështu. E qartë, ju preferuat në fakt të shëshroni të coverin edhe me videoklip, ku është realizuar, sa kanë zgjatur gjërimet? Gjërimet, në tonë të drejten, disa orë po, sepse kishte ato kuraj dhe trafaj dhe një era edhe është realizu këtu në Gjilan, një fabrik të më thonë, kosha. A keni kontaktuar më parë ndërkohë me familjarët e Agron Berishës, këngëtarit? Po, dofë si e pritën ato? Po, qëtu, do me thonë disa pritinë dhe kanal na për baret ku kam bëhun muzikë. Edhe do me thonë ata e kanë ditë, do me thonë që kanë qënë të familiarizuar pra me pak fjallë. Bash, ashtu. Tani, pare se të filloj, do me thonë që ta bëj këtë remake, normal që kam kontaktu me disa prej familjarëve. Edhe po, më ka thonë pa problem. Do me thonë është duke besuar edhe tek vokali jut, edhe mënyra se si do ta përcjell grupi në fakt. Por përveç Agron Berishës, cilët janë artistët që ju frymëzojnë më shumë, ndoshta shqiptar dhe të huaj, qoftë edhe grupe muzikore? Na tash, të më thonë ato filmet e rockut, janë me këto bendet si Krejt, si Shumica, si Led Zeppelin, Deep Purple, Whitesnake. Të famshëm. Aty janë edhe i famshëm Van Halen, që do më thonë këtyre ditë. Do më thonë këtë janë ato bendet, do më thonë, frimzuse. Po edhe rock ship si Minatori, Telex. Në grupet e njohura në fakt që gjithashtu i kanë dhënë muzikës shqiptare shumë këngë të bukura, të jashtëzakonshme në fakt, dhe që vazhdojnë ende të transmetohen. Po, janë ato pende dhe thonë që kanë lënë kanë, kanë lënë edhe dhe thonë për gjatë kohës që kanë dëgju i ke kanë lënë vërtet gjurmë në muzikën shqiptare.
Ashtu, ashtu. Kë konsideron ndoshta si momentin më të suksesshëm grupi deri më tani dhe atë më të vështirin? A është ky ndoshta me coverin ëndër momentin më i suksesshëm i grupit në një vit ekzistencë apo ka patur momente të tjera? Kështu. Singli i parë është Thirre Mendjen, është Zani. Thirre Mendjen është një këngë që është prit tepër mirë. Është, do të thonë, ka pas reagime. Edhe ajo është shoqëruar me videoklip në fakt. Edhe ajo është me videoklip, do të thonë është një funk, ashtu rock, është prit mirë. Me këtë remake të Agron Berisës, do të thonë tash që kemi bërë është ashtu më me thonë, është konga ma e popularizume, ma asi që fashtu është prit te për mirë. Do me thonë kemi pasa dhe komente te për të mira, lavdata te për të mira. E tash jenë i faktikisht thuj se kemi përfundim albumin. Besoj që deri ka fundi kemi edhe kanë tjera tonë atë originale që janë veç gati, po nuk janë të realizume me najtë klip ose diska, po janë këto audio platformat, do të thonë, jo 3-4 ku janë gati. Do të jenë shqiptare apo do të jenë të huaja? Jo, janë krejt shqipja. Do të jenë shqiptare, pra. T'ju pyes pak për cilin nga qytetet e Kosovës i keni fansat më të zjarrt? Unë menoj që se cilis tash unë ka dhe këtu në Gjilan, për shavull, pjes, vene, të mira, ku bojna muzik, po kinan edhe në Gjakov. Duke qënë se keni edhe përbërjen e atil të grupit ju, prandaj. Ashtu, edhe në Prizren. Jo, nuk është hit, jo, edhe në Prizren është, ka qenë, do të thonë, një ven ku gjithmonë, do të thonë, kanë ftu. Edhe pse për herë të vërtetës duhet thënë kjo ideja që tashmë muzika ka dalë jashtë lokalitetit, po themi, duke qenë se të gjithë këngëtarë, si të famshëm, si të rinj ende, apo këngëtarë shqiptar apo të huaj, të gjithë janë në të njëjtën platformë, në kanalet e YouTube, aty gjenden dhe mund t'i dëgjojë e gjithë bota në fakt, apo jo? Po. E ndjeni rivalitetin bashkim me grupe e tjera muzikore shqiptare? Sepse kam përshtypjen që grupet e kanë këtë lloj ndjesie në përgjithësi me njëra tjetrën. Po. Bashkë me kimin fare të ditë këtë muhabet, do me thonë kjo bisedke, a dy qysh të thonë, na pivojmë senet qka na i dojmë edhe qka i bojmë. Në mënyrën tuaj originale. Në mënyrën tonë, edhe asë nuk jam të hy, do me thonë, konkurencë me askën, asë, po menoj, jam kante tona edhe besoj që nuk ka vend të flitem ndoshta për ndjesi konkurrence këtu. Jo, definitivisht jo. Si po e përjetojnë grupi ndoshta mungesën e aktiviteteve dhe eventeve muzikore këtë periudhë pandemike, sepse e dim fort mirë që janë eventet muzikore ato që e mbajnë gjallë një këngëtar apo një artist në përgjithësi në muzikë. Po, normal që po, sidomos ata që varen, domethënë, direkt prej muzikës. Po te na është kjo kosh të shfrytëzu, do me thonë, në krimin e kangve, në gjizimin e kangve, edhe faktikisht nuk tia, me thonë, ha është pak mira keq, po sigurisi na mungojnë netët live, se ajo, ato janë ato që na japim publika e një energjit mirë, një është ndryshe kur ekzekutohen kang live ke publikën e mirë. Është tjetër performancë, është tjetër ndjesi, besoj, që të krijojnë momenti kontaktit me publikun. Por, me kë artist do të preferonin ndoshta të kishit një bashkëpunim dhe cilin artist do të përjashtonit për një bashkëpunim me ju? Kë e dyta është më vështirë. Jo, është puna që asë që kam mëndu, do me thonë diska në këtë aspekt. Nuk e di kush kish në konë ma i... Po, ne jem të hapur, ne faktikisht edhe në album kem bashkëpunu edhe me muzicient e gitarist në ndryshëm. Do me thonë, nuk është një instrumentist, do me thonë, që ka lujt në krejt pa kafe tona. Kem duke fillu prej vlezërve
tatuan stafaj, arsim stafaj. Në fakt nuk jam vlezër, janë kukri. Është Luan Macula, është Resha Beqiri, e kështu me... Pra bashkëpunimet nuk kanë munguar? Jo, edhe prurjet e reja? Jo, të me po, edhe si rezultati kësaj është edhe, të me thonë albumin, bashkëpunimet me artist tjera dhe me... Mirë, unë zakonisht të ftuar i dhe mi i pyes edhe për lidhje nëse ndo një pik takimi me Shkodrën. Unë do të pyes në fakt bashkim nëse di ndo një këngë Shkodrane dhe si do të tinglon të ajo në versionin e grupit tuaj, sigurisht po të gëndonit. Lulebor. Lulebor e famshme në fakt. Do të takishit menduar ndoshta një ide rock të Luleborës se si do të tinglon të ajo në mënyrën tuaj originale të të kënduarit. Në fakt jam pra ideja e pyetjes është janë këngët e vjetra shqiptare popullore ndoshta të cilat janë pjesë e përpunimit? Sigurisht që këngë, domethënë të vjetra, këngë e kanë atë besoj që dalin me një rock ose me një të jashtëzakonshëm në fakt kam përshtypjen. Falin te për mirë. E duhet me pas parash kur të vim Shkodër. Dhe jeni mirë pritur natyrisht si grup edhe kur të vini edhe në studiot e RTS Shkodrës. Por gjithsesi dua t'ju pyes nëse do të keni projekte të tjera muzikore në të ardhmen e afërt sërish. Besoj që po. Ky është albumi i parë. Do të thonë prej muzikantëve që si unë Bekimi që nuk është se jem kem fillu muzikë, do të thonë jem me një dikon karrierë niste kusur vjeçare që veç jem këtë le të thëjmë music business. Po kjo nashta vonë ose herët ose zdi si të them, po është fillimi edhe besoj që të tjera suksese do të vinë në të ardhmen sigurisht. Besoj që nuk do të ndalen. Jemi pothuajse në fundin e intervistës telefonike, por nga ana tjetër dua të bëj një tjetër pyetje. Ku synon të arrij grupi muzikor në të ardhmen? Ndoshta e mendoni edhe idenë e përfaqësimit të Kosovës apo të Shqipërisë nuk ka rëndësi në Eurovision? Nuk e kam menduar këtë. Nuk kam menduar kështu diçka, po qëllimi jonë është bëjmë këngë edhe të mbeten tek publiku, pra. Po, provojmë diçka në të kemë publika diçka edhe në Shqip, me thonë material të mirë të këngëve, zhanrit ton, e tani ku rjeva, ku shkon, nuk e di. Sigurisht për mirë, po. Unë duhet të të falenderoj dhe një herë tjetër pra bashkim. Faleminderit edhe juve, edhe përshëndet ma Shkodrën. Po dëgjoni programin Disco Radio në valët e Radio Shkodrës.